Ministria Gjermane e Shëndetësisë po përpiqet të krijojë një komision të pavarur të vaksinimit për shqyrtimin e mundësisë së zgjatjes së afatit për marrjen e dozës së dytë për te kufirit prej 42 ditësh. Kjo sipas një dokumenti që ka siguruar agjencia e lajmeve Reuters ditën e hënë. Këto diskutime vinë mes kritikave për ministrin e Shëndetësisë Jens Spahn edhe nga vetë aleatët e tij politik që thonë se Gjermania dështoi të sigurojë doza të mjaftueshme vaksinash dhe se u tregua vendin gafët në realizimin e fushatës mbar kombëtare të vaksinimit. Nëse të gjithë prodhuesve që po analizojmë u miratohen vaksinat, atëherë 450 milion banorët e Evropës do të siguronin me shpejtësi 2 miliard doza. Ishte gjithmonë e qartë se kjo nuk do të ndodhte me fillim të janarit. Është bërë e qartë se kjo do të vijë ngadalë, hap pas hapi. Tani jemi në fazën e miratimit të një vaksine tjetër. Disa ekspertë shëndetësorë në Gjermani mirëpritën vendimin e Britanisë për vonimin e dozës së dytë të vaksinës, ndërsa qeveritë përpiqen të sigurojnë mbrojtje ndaj koronavirusit për sa më shumë njerëz, duke u dhënë atyre dozën e parë, por duke vonuar të dytën. Në funksion të mungesës aktuale të vaksinës dhe numrit të lartë të infeksioneve dhe shtrimeve në spital në Gjermani, një strategji ku më shumë njerëz vaksinohen sa më shpejt që është e mundur është më e efektshme, tha Leif Erik Sander, kreu i ekipit hulumtues të vaksinave në spitalin Charité të Berlinit. Sidoqoftë, prodhuesit BioNTech dhe Pfizer theksuan në një deklaratë të përbashkët se mungojnë provat për të mbështetur vonimin e dozës së dytë. Siguria dhe efikasiteti i vaksinës nuk është vlerësuar në afate të ndryshme të shpërndarjes së dozave, pasi shumica e pjesëmarrësve morën dozën e dytë brenda afatit të specifikuar në modelin e studimit, thanë kompanitë, duke shtuar se nuk ka të dhëna që të dëshmojnë se doza e parë të ofron mbrojtje edhe pas 21 ditësh. Agjencia Evropiane e Banave tha se duhet të respektohet intervali maksimal prej 42 ditësh midis dozës së parë dhe të dytë të vaksinës së firmës Pfizer BioNTech për të marrë mbrojtje të plotë. Sipas të dhënave të fundit të Institutit Robert Koch, Gjermania ka vaksinuar 239.000 njerëz që nga fillimi i fushatës më 27 dhjetor, një shifër shumë larg 1.3 milion dozave që janë dërguar vendit nga fundi i vitit 2020. Ndërsa në Danimark, vendi që të hënën miratoi afatin prej 6 javësh mes dy dozave, janë vaksinuar afër 47.000 qytetarë. Pritet që këtë javë Bashkimi Evropian të miratoi vaksinën e kompanisë Moderna.